Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, në emisionin e sotëm do të pasurojmë edicionin e 7 që grupi Muri çeli në Galerinë e Arteve Eduard Lir të qytetit të Beratit. Fillimisht, le të ndjekim aspekte para dhe gjatë përurimit të kësaj ekspozite, ndërsa më pas do të intervistoj pjesëmarrësit në këtë edicion të 7 që janë piktorë, skulptorë, qeramistë e të tjerë. Për më shumë, na ndiqni në emisionin Gjurmët. Të nderuar pjesëmarrës, dashamirës të artit dhe miq të galerisë, të nderuar artistë, të nderuar kryetar i bashkisë zoti Bizmesa, miq të ftuar, ju falënderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj në çeljen e ekspozitës Muri, edicioni 7 në Galerinë e Arteve Eduard Lir. Kjo ekspozitë, të nderuar pjesëmarrës, e ndërtuar në hapësirat e galerisë nga kuratori i saj, Dejan Duhanxhiu, është për ne më shumë se sa një paraqitje veprash. Ajo është për ne një dialog i hapur midis artistit dhe publikut, një ftesë për ndjesi, për qasje të reja në botën dhe mbi vetveten. Çdo penelatë apo basoreliev, çdo linjë e karikaturës apo sipërfaqe qeramike është për ne një tregim i përjetësuar dhe i dhënë me sinqeritet artistik. Për grupin Muri, karakteri dhe pjesëmarrësit e tij, ndjesitë artistike të punës, do të flasë një ditë më gjatë kryetari i tij, piktori zoti Ardian Devolli. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar bashkëqytetarë, të nderuar miq të artit. Mua është kënaqësi e veçantë të jem sot pjesë e këtij eventi shumë të bukur. Ne ju mirëpresim sot në galerinë tonë veprat e një plejade artistësh nga përfaqësuesit e artit pamor shqiptar. Unë do doja të falenderoja stafin e galerisë për punën dhe kontributin e tyre. Gjithashtu do doja të konfirmoja edhe një mbështetjen e Bashkisë Berat në funksion të të tilla eventeve. Uroj të gjithëve që ta shijoni dhe faleminderit të gjithëve. E ftoj kryetarin e grupit Muri, artistin zotin Adrian Devolli, të flasi diçka më gjerë për ekspozitën. Mirëdita të gjithëve. Është një kënaqësi e veçantë për grupin tonë që hap çel ekspozitën në qytetin e më të bukur të Beratit. Për këtë ne do të falenderojmë Bashkinë e Beratit, organizatorët e kësaj galerie, që unë si punonjës i vjetër në këtë qytet, dhe ky muzeon, kemi gjetë një gjithmonë një dashuri dhe një mirëkuptim të jashtëzakonshëm të është karakteristikë e këtyre njerëzve të mëdhenj. Grupi Muri është një grup i ndërtuar nga artistë të lirë, nga artistë me shpirt shumë të madh të lirë, nga artistë të cilët janë kanë egoizmin, përkushtimin, seriozitetin maksimal në veprimtarinë e tyre krijuese. Zoti Adi, ju jeni krijuesi, themeluesi i grupit Muri, të cilët në të cilët bëjnë pjesë një grupim artistësh, piktorë, skulptorë e të tjerë, dhe ju e keni krijuar me shumë pasion. Por cili është roli juaj në krijimin e këtij grupimi artistësh? Atëherë, desha të thoja një gjë esenciale. Grupi Muri është themeluar si protestë e mangësisë së kritikës artistike që mungon në vendin tonë. Pra, në formë paradoksale, ishte një periudhë diktatoriale e tmerrshme, ku ne bënim pjesë, por çuditërisht kishte një ekspozitë kombëtare ku merrnin pjesë 1700 vetë, pranoheshin 150 vetë, pra një seleksionim mbi 11, kishte edhe çmime, kishte një komision profesionist, ti mund të bëje vepra në frymën e partisë, po në qoftë se ti teknikisht nuk i kishe realizu mirë ato, ti nuk pranoheshe. Pra, kjo marrëdhënie artistike ishte një domosdoshmëri për artistët. Kishte një gazetë Drita, e cila përpos ambientit politik që mbante në vetvete, mbante edhe një mendim intelektual tepër të kultivuar, e cila nuk duhet mohuar, nuk duhet pa bardhezi. Pra, kjo, ku ti mësoje nga kjo gazetë, kishte një mendim kritik, kishte një përplasje, kishte një krijimtari të njerëzve të cilët transmetonin vlera dhe që ishte shumë domosdoshmëri për kohën dhe për gjithë kohërat. Çuditërisht, paradoksalisht, në kohët e sotme, mm, ka një tendencë për ekspozita personale. Dhe që ka, edhe unë kam bërë shumë ekspozita personale. Por, ekspozita personale duhet, është e domosdoshme, por jo në nivelin e një ekspozite të përbashkët, sepse një ekspozitë e përbashkët Do të thotë që ti do përballesh me ide të ndryshme, ti do përballesh me talente të ndryshme, ti do përballesh me një konceptim artistik ndryshe. Dhe kjo të bën radhë parë ty mirë si krijues, edhe të tjerëve. Pra është një marrëdhënie e ndërsjellë midis krijuesve. Duke ditë këtë lloj marrëdhënie dhe duke ditë që në Shqipëri mungon dhe kritika, mungon dhe shtypi artistik, që çuditërisht në kohët e sotme do të ishte 4-5 herë më i madh në raport me diktaturën, por nuk ekziston më, atëherë unë me një, me një forcë dhe në thojsa, në thonjza me dhunë, ndërtova këtë grup Muri, ku janë artistë të cilët unë i vlerësoj, i, i, i përgëzoj, njerëz që kanë një dashuri shumë të madhe për artin, njerëz që kanë një vetëmohim në krijimtarinë e tyre artistike, me gjithë problemet ekonomike që mund të kenë, ë dhe kanë arrit të, dhe kemi arritur të bëjmë ekspozita për mendimin tim të një niveli jashtëzakonisht mirë. Kjo është ekspozita e shtatë aty që Kjo është, ky është edicioni i shtatë dhe siç shihet këtu shef karaktere të ndryshme artistike, nivele të pikturimit të një stadi shumë të kultivuar, shumë profesional. Por kjo nuk arrihet nga njerëz të cilët, si me thënë, e kanë këtë punë për hobi. Jo, këto janë artistë të cilët kanë një përkushtim në thonjza don kishotesk për artin, përkushtohen jashtë mase, Dhe kjo ka bërë që të krijohen kjo punë e madhe e këtyre autorëve ka bërë që këto të krijojnë individualitetet e tyre artistike. Dhe po të vesh re në këtë në këtë ekspozitë, të gjithë autorët janë me individualitete të ndryshme. Dhe kjo krijon vlerën totale të kësaj ekspozite, kjo krijon vlerën artistike të artit. Po. Dhe arti ka nevojë për personalitete, ka nevojë për ndryshueshmëri stilesh, karaktere. Kjo e bën atë që quhet vlerë. Po. Individuale dhe njëkohësisht vlerë kombëtare. Po. Adi, ne do kemi fatin t'i intervistojmë të gjithë këta piktorë ose skulptorë që marrin pjesë në këtë ekspozitë të shtatë që ka krijuar, ka organizuar grupi. Muri. Por jemi vendosur në këtë eksponat ku janë ekspozuar pikturat tuaja. Ju lutem na flisni pak për stilin e pikturës tuaj dhe mesazhet që përçojnë këto piktura. Atëherë, ok, pyetja është shumë e drejtë. Unë do të thoja që unë jam piktor i dimensionit klasik, që do të thotë piktor i dimensionit dydimensional. Pra, Sipërfaqe e sheshtë, që mund të jetë telaja, mund të jetë dërrasë, mund të jetë metal, etj, etj. Sepse, u them që vlera e vërtetë krijohet mbi sipërfaqe të sheshtë. Dhe ajo që sot pretendohet si abstraksion, krijohet po dhe profesionalizmi i madh është brenda dimensionit të, të sheshtë. Dhe në qoftë se veni re, që këto tre tablo që kam unë këtu, Janë motivet e një peme të abstraguar, e parë në situata të ndryshme, sepse arti ka për, ka për marrëdhënie subjektin i cili i shërben formës. Pra arti nuk është gjë tjetër veçse formë e cila vjen dhe kultivohet në një stad Nëpërmjet subkoshiencës, ku artisti shprehet se si kjo formë, ky metabolizëm i formës ndryshon dhe vjen dhe abstragohet. Ë? Kjo është. Për shembull, mund të na tregosh pra, diçka në Kjo është një një pemë e po. madhe që unë e kam quajtur tempulli pagan, se përpara kristianizmit pema ishte simboli siç është tempulli, kisha, sot, po. sot edhe që ka qenë, Përpara ka qenë pema ku ato faleshin dhe pre, lidhnin lutjet e tyre në pemë, sepse ishin homogjen me natyrën. Dhe kjo formë e homogjenizimit me natyrën, mua gjithmonë më ka tërheq. Ë? Njeriu është pjesë e natyrës. Adi, a jeni ju në rrymën edhe kubiste këtu? Jo, nuk ka lidhje fare me S'ka lidhje. S'ka lidhje fare me kubizmin. Nuk ka lidhje. Shoh disa kuadrate. Jo, kuadrate janë. S'e kuptoj. Janë janë për alternim muzikor të cilët përcjell kjo kjo tablo. Pra se si shpërndahet forma, si si shpërndahet tingulli, si shpërndahet emocioni në këtë tablo. Bile kjo ka dhe një linjë këtu, gati si perëndim, po. kupto, që me dhënë një nostalgji, një thellësi të emocionit. Që e përshkon jo vetëm ke kjo, dhe ke tabloja tjetër bardhezi dhe ke kjo e tjetër dhe ke ajo. Po. Pra, kjo është, kjo është marrëdhënia brenda kësaj tabloje, sepse piktura ndryshe nga artet e tjera, kërkon një pregatitje shumë të madhe intelektuale për ta shiju dhe për ta kuptu. Po nuk e pate këtë përgatitje, është shumë vështirë për të, për të hyrë edhe për të interferu mrena tablos. Për të kapur mesazhin e saj, apo jo? Është shumë e vështirë me kuptu ç'është vibrimi i ngjyrës, ç'është tingulli i saj, ç'është kontrapunti, ç'është emocioni i cili përkthehet në një Në një marrëdhënie antipodi, ku përplasen dy ekstreme. Mirë se erdhët edhe juve në këtë galeri, ku kemi hapur ekspozitën Grupimi Muri. Unë jam Idriz Bagani, skulptor, Kam mbaruar Institutin e Lartë të Arteve në ato vite, në vitin 1980 kam mbrojtur diplomën dhe në vitin 1990 kam mbrojtur edhe pasuniversitarin për kritikë arti. Po. Prej sa vitesh jeni pjesë e grupit Muri? Unë jam pjesë e grupimit Muri në edicionin e dytë e mbrapa. M'u bë thirrje nga kolegët edhe shokët e mi, sepse edhe Adrian Devolli që është nismëtar së bashku me Mustafa Arapin, edhe Luan Boriçi, edhe Llambrini Dëna, ne kemi qenë në një kurs përbashkët. Ah, keni qenë në një kurs. Kështu që po, edhe m'u bë thirrje për t'u bërë pjesë e këtij grupimi artistësh të mrekullueshëm, artistësh të spikatur në vendin tonë sot. Po, pikërisht në këtë ekspozitë të shtatë ju patët fatin që të keni eksponatin kryesor në hyrje të kësaj galerie të arteve të në Berat. Na flisni pak për këto veprat tuaja që i keni paraqitur këtu. Disa prej tyre janë ish kolegët tuaj që nuk ekzistojnë më. Pjesë e grupimit tonë. ka, ka qenë dhe Mustafa Arapi, i ndjeri, një nga artistët më të mirë në fushën e arteve figurative dhe pamore, dhe në të njëjtën kohë kemi dhe artistin tjetër Leon Çika, i cili nuk ka shumë që është ndarë nga jeta, dhe kjo ishte edhe një lloj goditje sepse kishim një afimitet mjaft të madh. Ishte një njeri i jashtëzakonshëm, me një humor, me një kulturë dhe për më tepër ka pasur veç të tjerave dhe një fotograf i mrekullueshëm dhe një operator i jashtëzakonshëm sepse ka qenë dhe pranë Reuterit, ku ka ardhë dhe më ka bërë dhe dy filmime për veprat e mia gjatë kohës që ka qenë po. gjallë. Në këtë kuptim, meqenëse kjo ekspozitë sivjet është dhe homazh për Leon Çikën, unë i kushtova dhe këtë medaljonin që kemi këtu. Pra jam përpjekur që të nxjerr botën e Leon Çikës në këtë medaljon kaq sa ç'është për këtë moment. Po. Krahas këtyre dy medaljonëve ju keni edhe këtë statujë të vogël. Kjo është një ekuestër, domethënë projekt monument për Andrea Muzakën. Andrea Muzaka është i periudhës së Skënderbeut dhe ka qenë princ i kësaj principate. Kështu që ky është një projekt, është derdhur në bronz dhe është një figurë ose një kompozim i cili praktikisht është pëlqyer. Në të njëjtën kohë, këtu kemi dhe piktorin dhe poetin Fasli Haliti, i cili, domethënë, përpos të tjerave, që ka qenë një figurë e nderuar, është edhe babai i piktorit të mjeshtër i madh sot, Helidon Haliti. Atëherë mirë se ju gjetëm këtu në Galerinë e Arteve Figurative të qytetit të lashtë të Beratit. Mirë se erdhët dhe faleminderit. Faleminderit edhe juve. Prezantohuni cili jeni ju dhe karriera juaj si piktor. Unë jam piktori Nasuh Miftari, banues prej shumë vitesh në në Elbasan. Pra aktiviteti im në përgjithësi ka qenë në Elbasan. Dhe vitet e fundit unë banoj në Tiranë me dy djemtë e mi. Dhe prej sa vitesh jeni pjesë e grupit të piktorëve dhe skulptorëve dhe karikaturistëve Muri? Tani, grupi Muri në fakt ka disa vite që është krijuar, unë unë jam rishtas ke grupi i ftuar, jam për herë të parë në në grupin Muri. Po. Dhe është ekspozita e parë që merrni pjesë. Unë marr për herë të parë pjesë. Po. Me katër punime, me katër tablo, relativisht të mëdhaja në format. Që janë këto të treja këtu dhe njëra pas meje. Meqë ndodhemi në këtë eksponat ku ju keni ekspozuar pikturat tuaja, na, na flisni pak për stilin që përdorni ju në pikturën tuaj. Tani, e them për parantesë që një kolegu im që vinte nga Kanadaja më tha kur pa punët nuk i kishte pa punët e mia. Unë jam dhe një piktor që punoj dhe në natyrë shumë, që e dua dritën, e dua ngjyrën. Dhe ato më kishin parë gjithmonë kështu, por unë kam mbaru për grafikë dhe në studion time unë merrem me kompozime, kështu që këto kompozime janë ekspozuar herë pas here, por ndoshta edhe në ekspozitat që janë të të me, me punë të përgjithshme, ndoshta edhe nuk evidentohen. Edhe unë e shoh veten që te kjo ekspozitë, më duket sikur e gjej veten te ekspozita Muri, me kompozimet që kam sjellë unë këtu. Dhe stili që përdorni? Stili i pikturës? Tani, Ose rryma e pikturës? Unë, unë faktikisht kam mbaruar për grafikë dhe këto janë disa kompozime që janë bërë në është një lloj abstraksioni, një abstraksionizëm ose një ekspresionizëm abstrakt, duke u marrë edhe me element figure, por figura herë herë vi në në të gjitha tablot e mia ekziston figura, por figura është e hapur në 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 një sfond, diku pa fytyrë, diku me kurriz, pra ideja është që diku në në pa lëvizje, diku në lëvizje, ideja për të dhënë gjithmonë atë që një fytyrë flet më shumë edhe kur nuk e shikon fytyrën. Po. Pra, tema që kam trajtuar në përgjithësi unë është emigracioni. Po, dhe pikërisht në këtë tablo që keni pasqyruar ju këtu në këtë ekspozitë, unë shoh janë dy njerëz, besoj kjo këtu është femër dhe ke disa detaje, disa si gazeta të vjetra apo jo? Çfarë personifikojnë dhe kush është mesazhi që përcjell? Kjo pikturë, unë kam disa ngarkesa emocionale. Në fakt në në studion tim unë merrem me një me një pikturë që e ndjej e, e, Domethënë, e, e jetoj realitetin, e jetoj kohën. Domethënë, mu më, më krijon edhe, edhe ngacmime shqetësimet që janë sociale. Dhe këtu është një temë sociale që është shumë e përhapur. Nuk i kam dhënë karakter kombëtar, është një, një, një karakter pak global, globalist. Kjo është dilema e ikjes. Këtë vepër e kam titulluar Dilema e ikjes. Kjo është edhe ekspozuar në, në një galeri tjetër. Dhe këto janë si një çift, pra që janë si një figurë, figura të ngjitura bashkë, pra. Dhe kolazhi i gazetave është bërë gati si një fosile. Pra, dashuria këtu lexohet shumë qartë, edhe pse nuk janë fytyrat përballë, janë diku që shohin andej. Pra, dilema që të rrimë apo të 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 apo të largohemi. Të largohemi. Por dashuria e mban të mbërthyer. Dhe kjo është forca e kësaj pikture, mendoj unë. Dhe këtu ka dhe një qëndresë, pra, piktura ka dhe një qëndresë, pra mënyra se si rrinë, mënyra se si shikojnë, ka ka dhe një mendim, kështu mendoj unë. Dhe gjitha elementet e gazetës dhe kolazhet e gazetës është që ato kanë jetuar në një realitet, pra kjo është Pra kjo pak a shumë është vizioni i kësaj pikture. Të falenderoj sinqerisht për këtë intervistë të shkurtër që dhe për emisionin Gjurmët dhe të uroj që të keni bashkëpunime të tjera me grupimin Muri. Faleminderit. Faleminderit. Prezantohuni cila jeni ju, cilat janë vitet tuaja që kontribuoni për pikturën si profesioniste tashmë, sepse ju jetoni me pikturën, dhe kur u bëtë pjesë e grupit Muri? Unë po thuaj u bëra gati 20 vjet që merrem vetëm me art. Kam qenë në shumë vende të botës. Kam pjesë, veprat e mia janë pjesë të disa galerive në Në Europë? Po, në në Turqi, në Beograd, në Sarajevë, në Itali, në Gjermani, në shumë vende. Pra, ky është profesioni juaj, me të cilin po, ju po, jetoni. Po, po. Profesioni im është merrem me artin, jam marrë dhe pak me skulpturë. Po. Për një projekt që u bë për këto rotondat e Shqipërisë. Po. Arrita të futesha deri në 3 vjeçe, bashkëpunova me një kolegun tim Idris Balan. Dhe kështu që më pëlqen të merrem dhe pak me skulpturë, po më shumë merrem me, me pikturë. Prej sa vitesh bëni pjesë në grupin Muri? Në grupin Muri unë kam 7 vjet, domethënë është e shtata ekspozitë që Që merr pjesë, marr pjesë. Në çdo ekspozitë keni marrë pjesë? Po, po, janë kolegët e mi dhe i vlerësoj të gjithë për artin që ata sjellin. Bashkëpunimet janë jashtëzakonisht të mira dhe Çfarë ju shtyu të bëheni pjesë e këtij grupimi piktorësh ose skulptorësh dhe karikaturistësh? Po, neve është mirë kur ne bashkëpunojmë dhe shkojmë mirë me njëri-tjetrin, e vlerësojmë njëri-tjetrin dhe artin e njëri-tjetrit. Dhe prezantojmë punët, kur varen mund ne shikojmë se ku jemi, po na bën edhe mirë vetë se kështu ne ecim akoma dhe më shumë, duke parë njëri-tjetrin kërkojmë akoma dhe më shumë. Se kështu dhe ecet, mbi shpatat e njëri-tjetrit ne formohemi derisa arrijmë atje ku duam të jemi. Po. Pikërisht ndodhemi në këtë eksponat ku janë të ekspozuara punimet tuaja, pikturat tuaja. Na flisni pak për stilin tuaj të pikturës. Unë punoj me akrilik, është një teknikë e përzier, por kryesisht është akriliku. Kam atë botën time që kam krijuar, kam një hapësirë të time. Imagjinare, si i thonë, ku kam përfytyrime mënyra se si i shikoj gjërat. Pra, ku hyn stili juaj i pikturës, më konkretisht, në çfarë tematikash, ku lëvroni, ku notoni me artin tuaj? Patjetër që është art më abstraksionist, do është abstrakte, por unë e shoh pak imagjinare. Do janë ato përfytyrimet e mia kur unë kërk, unë jam në kërkim gjithmonë. Dua të kërkoj diçka tjetër, do por që duhet të jem unë vetvetja, duhet të jem shumë origjinale, do çfarë unë jam në të vërtetë dhe çfarë unë ndjej dhe i shikoj gjërat. Pra ju transmetoni shpirtin tuaj në këto tablo? Po. Dhe ideja që përçoni me këto ngjyra, me këto penelata? Unë jam person i lirë në tërësi do unë kur punoj. Ngjyrat i dua që të gjitha, nuk kam përcaktim që patjetër kur nis tablonë përcaktoj kolorin me çfarë do t'i mbaj, si do t'i mbaj dhe gjatë edhe njëherë luftoj me tablonë edhe me ngjyrat dhe pastaj ndal edhe bëj analizë dhe kërkoj. Kur e përfundoj atëherë vë titullin e punës. Po, pikërisht kjo tablo këtu, çfarë titulli ke vendosur dhe çfarë mesazhi? Rrota e fatit. Rrota e fatit. Pra është me këtë po, rrotë, po? No, me këtë tjetër. Pak e kamufluar, apo, si që po, patjetër. Do, por kjo më çoi mua, do, unë isha pak kur po e punoja si në kaos. Pasi ka shumë ngjyra dhe ti nuk di kë të lësh, edhe kë duhet hequr. Kjo më bëri mua të shpëtoj gjithë tablonë. Me të vendosja. Pra, mbi bazën e kësaj u bë gjithçka. E zhvillova dhe unë jam person që kapem pas një gjëje dhe më pëlqen ta zhvilloj atë, ta zhvilloj, ta çoj. Dhe zhvillimi ku ka shkuar deri në po, po. në detaje të larta? Çfarë do të thonë këto të detaje? Këto të gjitha janë si tregues që ne kemi gjatë rrugës. Rrota e fatit ne na presin, po të shohësh këtu ka element pafundësisht, por që nuk lodhin njëra tjetrën. Në ka shumë informacion. Për shembull, një element që unë nuk mundem ta dalloj prej këtu, por ju mund të na shpjegoni, mund ta po, tregoni. Për shembull, këto unë kam vënë, unë zakonisht bëj gjëra si në lëvizje, si në ecje, si në fluturim, që dalin këtu. Është një zog, doni të thoni, jo? Si? Është një zog aty, jo? Zog, po, po, është gjë që fluturuse, nuk e përcaktoj zog, atë që mund të jetë. E kuptoj. Ne nuk i njohim gjithë shpendët, mund të ketë shpendë nga të gjithë llojet e ndryshme. Kur ne dalim në një portë, hyjmë në një portë tjetër, na surprizon diçka tjetër, këtu unë kam bërë pak si figura gjeometrike. Deri dhe këto më ngacmojnë, nuk janë telat e korrentit tek ne që janë si labirinth, do nga ato unë kërkoj t'i fus. Që janë si rrjet merimange, po, bashkë me telat e internetit. Ose këtu zogj që ikin këtej, futen këtej, domethënë e gjithë kjo një trazirë që ti e rrethon. Pra, labirintet e jetës tonë. Tonë, patjetër. Atëherë të falënderoj sinqerisht për këtë intervistë dhe për këtë detaje që na dhe për këtë pikturë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Ju falënderoj që erdhët dhe ju këtu bashkë me ne dhe do na bëni një filmim të gjithë autorëve të këtij grupi për të mbetur një kujtim i paharruar për të gjithë po, ne. Falënderoj. Cili jeni ju prezantoni për teleshikuesit e emisionit Gjurmët? Po, unë jam Arben Meksi, me profesion jam arkitekt, po mirrem me karikaturat prej shumë vitesh, kështu që pasioni im i veçantë është karikatura dhe për këtë jam impenjuar shumë kohët e fundit për të bërë një ekspozitë dhe një katalog me gjithë punimet e mia. Pra, prej sa vitesh merrni pjesë në grupin Muri, ku përfshihen piktorë, por edhe ju, karikaturistë? Po, tani ne jemi, unë jam që nga fillimi, që kur është krijuar grupi Muri, idea brilante e Adrian Devollit na bashkoi të gjithëve, gati 12 artistë, Dhe përveç se jemi artistë, ne jemi miq dhe bukuria e këtij grupi është se të gjithë kemi qasje të ndryshme drejt artit. Domethënë këtu gjen piktor, gjen skulptor, gjen karikaturist, gjen grafist dhe hapja e këtyre të njëpasnjëshme e këtyre ekspozitave jo vetëm që na ka bërë më të njohur, por edhe na ka bërë më të dashur me njëri tjetrin, më të afruar, duke bërë dhe katalog për çdo ekspozitë që hapim, kështu që është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Po. Fakti që mblidhemi në Berat këtu dhe në këtë sallë kaq të mrekullueshme, jam shumë i emocionuar dhe më ka pëlqyer shumë. Po, pikërisht ndodhemi në eksponatin ku ju keni ekspozuar karikaturat tuaja. Cilat janë disa nga idetë që doni të përçoni ju me karikaturat tuaja, pra temat që ju përçoni? Tani, tani karikatura ime është specifike, sepse është një karikaturë metaforike, e cila i jep mesazhet përmes figurës, përmes filozofisë dhe përmes humorit. Po, më konkretisht? Po, duke, duke dalë në format të madh, për shembull me këtë lloj karikature, ë kjo bëhet vepër arti, hyn në treg. Dhe po t'i shikoni këto gjashtë karikatura që unë kam ekspozuar në këtë galeri, Ta fillojmë me të parën. Kush është ideja, kritika që jep kjo karikaturë? Ideja, natyrisht, karikatura është i vetmi art i cili ka dy a më shumë kuptime. Nganjëherë disa karikatura nuk shpjegohen, ato ndihen, domethënë dhe ajo është aftësia intelektuale e shikuesit dhe atij që e ka bërë. Domethënë sa sa këta janë me njëri tjetrin që bashkërendojnë po. idenë dhe, dhe mendimin për të nxjerrë. Po, ideja kritika që përçon. Ideja karikaturës është parë nuk mund të çahet druri me një sopatë duke mbajtur plumbçen, sepse gjatë lëvizjes së sopatës Plumbçja natyrisht do të lëvizë nga vendi. Po, e dyta, kulla Pisa? E dyta është një gjë e shtrembër siç është torra e Pizës, vetëm në hije mund të bëhet e drejtë. Pastaj kuptimet janë nga më të ndryshme, për shembull dikush tjetër mendon një gjë tjetër, kështu që kjo është e lirë, ndaj është art i bukur dhe është shumë art inteligjent. Kjo megallomania po, njerëzore? Megallomania ne nganjëherë vrasim veten tonë kur mbiza na rri në hundë, mendjemadhësia. Nga mungesa e modestisë. Ne gjejmë gjithandej midis miqve, shokëve, vetes tonë, nganjëherë bëhemi viktimë e kësaj megallomanie. Kjo? Tjetra është kjo është humor për humor, domethënë siç po ma jep këpucën dhe ashtu unë po ta llustros. Pastaj të tjerët kuptohen duke qeshur. Po. Tjetra është nuk e di a do të po, po kjo, kjo është secili në këtë botë qan hallin e vet, sepse ka vdekur sirena e ujit, burri qan gruan, peshku qan peshkun. Dhe kjo tjetra me varkën është po peshkon, po në një vend ndaluar, ndalohet peshkimi dhe ka lidh varkën atje ku nuk lejohet dhe në hijen e vet. Kuptohet është një metaforë shumë e bukur që edhe ai është. Peshton, peshkon në vendin jo të duhur edhe s'ka për të zënë gjë se s'do ta lënë. Po. Dhe së fundi për t'i ardhur fundi kësaj interviste të shkurtër që po zhvillojmë bashkë, si e mendoni ardhmërinë tuaj si karikaturist me grupin Muri? Natyrisht. Mendoni të vazhdoni këtë bashkëpunim? Unë dëshiroj dhe është dëshira e të gjithëve që ky grup do vazhdojë. Natyrisht ne kemi patur miq shumë të afërt që janë larguar nga jeta. Fatkeqësive natyrore s'kemi ç't'i bëjmë, por dhe ndonjëri që do të largohet është i lirë të largohet. Ky ne jemi me një vullnet të lirë të bashkuar, por unë them sikur dhe 5 vet të të mbetemi, unë do jem i fundit bashkë me Adin, besoj që do jemi të fundit që do të largohemi ose do ta vazhdojmë ne këtë grup. Po. Ka grup dhe me tre vet si Isot Lap. Po, shumë bukur. Atëherë unë të falenderoj për këtë intervistë të sinqertë dhe uroj që ne të takohemi së bashku shumë shpejt për të përshkruar dhe jetën tuaj në emisionin Gjurmët në Vlorën e Flamurit. Faleminderit. Është kënaqësi ju pres në qytetin e bukur që ka një zhvillim, aty do shikojmë jo vetëm artin e karikaturës, por dhe arkitekturën dhe do flasim në përgjithësi për këtë qytet të bukur që po zhvillohet. Faleminderit për sinqeritetin. Edhe juve. Na flisni pak për kontributin tuaj në këtë lloj skulpture dhe cila jeni? Po, unë quhem Llambrini Dëna. Jam qeramiste dhe gjithë veprimtaria ime mbështetet në qeramikë, në qeramikën artistike. Prej sa vitesh e ushtroni këtë profesion? Unë kam mbaruar për qeramikë dhe gjithë jeta ime është e shkrirë me dhe e lidhur pazgjidhshmërisht me qeramikën. Po me me grupimin Muri prej sa vitesh? Me grupimin Murin aderoni? Me grupimin Murin jemi që në fillimet e, e formimit të grupimit Muri. Ne ishim të përzgjedhurit, duke qenë kolegë, shokë midis njëri tjetrit, ne Ishim të përzgjedhurit e këtij grupimi. Pra ju keni marrë pjesë qysh në ekspozitën e parë? Po, unë kam marrë pjesë që në ekspozitën e parë dhe ndihem, ndihem mirë në këtë grupim, sepse ky grupim ka artistë të mrekullueshëm. Në këtë grupim, secili ka individualitetin e vet, po t'i shikosh të gjithë piktorët, skulptorët, një për një, ata shquhen dhe kanë formuar trupëzimin e tyre, identitetin e tyre, me, me një shije të hollë në punën e tyre dhe me vepra që lënë gjurmë në çdo ekspozitë që ne kemi marrë pjesë. Po. Dhe këtu në qytetin tonë, ishte nder për mua si artiste dhe për gjithë artdashësit e qytetit të Beratit që mirëpritën këtë grupim të Murit, sepse vetë artdashësit do të do të shijojnë nga sot dhe në ditët në vazhdim nuk do të zhgënjehen nga këta artistë, kanë për të shijuar veprat e tyre dhe për të ngelur në memorien e tyre kjo arritje e mrekullueshme e këtyre artistëve të këtij grupimi. Po. Pikërisht ndodhemi në këtë stendë ku janë të ekspozuara punimet tuaja, skulpturat prej qeramike. Na flisni pak në më në detaj, me sa shoh unë ju lëvroni tematikën e etnografisë shqiptare. Po. Apo jo? Po. Por ç'punë e ç'djersë duhet për të arritur për të përfunduar këtë skulpturë qeramike? Po. Unë kryesisht si qeramiste, por mund të veçohem se qeramika ka goxha shtrirje si qeramikë, domethënë në qeramikë që mund të vishet me pllaka dekorative, me figura ose pllaka artistike që mund të fusësh, siç kemi këto detajet këtu, por puna ime gjithsesi është e mbështetur në qeramikën skulpturore. Pra pikërisht te këto të treja. Te këto të treja, domethënë të skulpturës së detajuar me ornamente. Kjo është e veçanta e qeramikës time. Pra, kjo është dora e fundit që jepni ju, po, piktura. Po, Por ju merrni pjesë edhe në pjekjen, edhe në... Tani, këto janë punime unike. Të gjitha qeramikat e mia ose statujat e mia, skulpturat e mia, janë të punuara vetëm një herë, nuk bëhen me derdhje, por puna ngrihet nga baza. Pjesë, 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 derisa krijon Pra kjo është material qeramike, baltë, apo jo? Po, baltë. Edhe ti e ndërton, gradualisht. Unë e ndërtoj, është bosh nga brenda dhe unë e ndërtoj pjesë, pjesë, sepse ka momente që unë nëse e nxitoj punën, duke qenë e njomë, mua më krijon ngjeshje. Pra do ta lësh të thahet një pjesë po, që të ndërtosh tjetër. Po, sepse duhet të mbaj gjithë këtë pjesën e ngritur sipër. Po në procesin e pjekjes ju asistoni përsëri? Në procesin tani u ngrit u bë pjesa e po. e skulpturës. Po. Pas ngritjes së skulpturës, unë filloj dhe e detajoj, detajoj ornamentin. Po, të gjitha këto, me gdhendje, apo jo? Po, edhe me gdhendje, edhe me pikturim. Po. Të gjitha këto janë piktura glazure. E kuptoj. Që kur të futet në furrë, domethënë, ndërtohet, glazurohet, po, pikturohet po, dhe futet, thahet, njëkohësisht thahet. Thahet në ajër. Të thahet fare, nëse futet po. e njomë, ajo pëlcet, prishet. Pasi thahet ajo, me gjithë pikturë, me gjithë ngjyra, atëherë fillon procesi i furrës. Futet në furrë në temperaturë 950 gradë. Ka një procedurë dhe aty, domethënë, nga fillimi i ngritjes së temperaturës deri në 950 gradë. Dhe krijon këtë lloj pjekje. Po nganjëherë puna nuk shkon dhe mbarë, sepse glazura që është kaq e bukur, por dhe delikate. Kur ti fut disa lloj glazurash njëra mbas tjetrës dhe ndryshon mendjen, thua të fus këtë, aty zhgënjehesh sepse ato ndërveprojnë tek njëra tjetra duke na dhënë edhe ndonjë moment të bukur, po edhe ndonjë moment jo të këndshme, që të duhet që ta Po. Përsëri ta përmirësosh këtë gjë. Po. Ose duhet ai stadi punë, gjithmonë nuk mund të themi përvojë përvojë. Qeramika ka të papriturat e veta. Puna të thërret vetë, nuk e thërret ti punën. Ti punën e ke thërritur në fillim, por ajo pastaj s'të lë, ajo gjithmonë të ngacmon dhe të thërret. Po. Unë të falenderoj sinqerisht për këtë intervistë që dhe kaq specifike dhe të uroj dhe suksese të mëtejshme në këtë skulpturë qeramike. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve. Shumë faleminderit. Jam Violeta Kongo, jam anëtare e grupimit Muri që në krijimet e tij 5-6 vjet përpara. E, kjo është performanca e 7, edicioni i 7 i grupimit Muri në të cilën po e mbajmë në qytetin e bukur të Beratit. Katër i kemi bërë në Tiranë, një në Fier, një në Vlorë, e shtata Pse jeni bërë pse jeni bërë pjesë si piktore profesioniste, jeni bërë pjesë e grupit Muri? Çfarë ju bashkoi bashkë? Ëm, nuk di të të them, nuk kam trokitur në ndonjë derë për t'u bërë pjesëtare e grupit. Ëm, kjo ka ardhur natyrshëm në në përzgjedhjen që ka bërë kryetari i grupit, ëm, grupimit Muri, Adrian Devolli. Në përzgjedhjen për një pikturë konceptuale, moderne, të kohës, për një teknikë ndryshe. Nuk di të them, nuk, nuk është se kam trokitur unë, më, më është ofruar ose të them të drejtën, më është hapur dera. Po. Dhe të flasim pak dhe për stilin tuaj të pikturës, ndodhemi në këtë eksponate ku ju e keni ekspozuar pikturat tuaja. Po, Cili është stili juaj i pikturës? Kam katër. Po, katër piktura. Shiko, tashi është një çik e vështirë të flasi vetë piktori, vetë krijuesi për stilin. Stilin e krijojnë të tjerë, stili krijohet nga ngjyra, nga forma, nga koncepti, nga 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 shumë gjëra. Teknika ime vjen paksa e veçantë në krahasim me të tjerët, unë punoj shumë me detajin. Jam shumë e e dashuruar mbas puntilizmit. Piktura ime e kërkon detajin me vëmendje të madhe, unë punoj në çdo milimetër disa herë, me disa ngjyra, me pika të ndryshme. Pra këto janë pika po, boje? Po, pika, pika boje, të cilat përzihen jo në tavoloncë, si zakonisht, po përzihen direkt edhe mbi, mbi kanavacë. Ose... Dhe boja është ujë apo vaj? Bojra, bojrat janë, teknika është e përzier, domethënë bojrat janë të përziera, domethënë unë unë punoj me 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 lloj-lloj ngjyrash. Baza është akriliku, por punoj edhe me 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 ngjyra të tjera, porcelan, po. bojra mëndafshi kam përdorur sepse unë punoj edhe shumë mbi mëndafsh. Po, dhe me sa shoh në këto katër piktura që keni ekspozuar në Galerinë e Arteve në Berat, tematika juaj, portretet tuaja janë femra, apo jo? Trajtoni po, shumë? Po, ke të drejtë dhe një pjesë e mirë e krijimtarisë time në qendër është gruaja, gruaja shqiptare, gruaja edhe universale, është drama e gruas, është lumturia e gruas, janë detyrat e gruas, janë gjithë mbështetja që gruaja i jep kësaj bote dhe fortësia dhe butësia njëkohësisht e, e saj. Konkretisht, kush është ideja që përçon kjo pikturë? Kjo pikturë ka, unë e kam titulluar Traditë. Është një nënë me gjithë një vajzë, e cila nëpërmjet edukatës që që jep, nëpërmjet shpirtit që i jep, nëpërmjet frymës që i jep fëmijës së saj, vajzës së saj, i jep edhe traditën e bukur të artit. Dhe kam luajtur këtu me me motive shqiptare të xhubletës, të qilimave shqiptarë, të i kam i kam miksuar qoftë edhe në në teksturën e vet, por qoftë edhe brenda kornizës së këtyre Elemente shqiptare janë dhe këto, apo jo? Elemente shqiptare, të gjitha, të gjitha ka elemente edhe në flokë ka elemente shqiptare. Po. Kështu që, domethënë kam bërë një lojë të dyfishtë, një lojë atë që nëna, se më shumë se kushdo, domethënë nëna është ajo që përcjell edhe edhe kulturën, edhe edukatën, edhe shpirtin, edhe të bukurën, edhe traditën. Po. Të falenderoj për këtë intervistë të sinqertë. Faleminderit juve. Unë jam Agron Polovina, piktor, i lidhur ngushtësisht me Beratin, me gjithë kontributi im qoftë në Angazhimi im qoftë profesional, por edhe artistik zhvillohet në qytetin e Beratit. Janë dy gjëra që kanë ndikuar në krijimtarinë time. Së pari qyteti i Beratit, me arkitekturën, me trashëgiminë kulturore, me arkitekturën e banesave qytetare, me kishat, me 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 kalanë, me arkitekturën e e fortesës, me veprat e artit të realizuara në to dhe së dyti një rast tjetër i volitshëm është që në një periudhë prej gati 20 vitesh unë jam marrë shumë me menaxhimin, studimin edhe restaurimin e pikturës pas bizantine. Me pikturën e mjeshtrave të mëdhenj të historisë së artit shqiptar, të cilët kanë krijuar në qytetin e Beratit. Me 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 kam kam jam kujdesur për veprat e mjeshtrit Onufri Nikollës, Onufri Qipriotit, Çetirëve dhe shumë të tjera, të cilët janë të janë në fondet e kryesisht në fondin e Muzeut Kombëtar Onufri, Dhe në fondin e Drejtorisë Rajonale të Monumenteve të Kulturës. Po, krahas këtij stili pikture që sapo na e shpjeguat, a, a jeni ju dhe piktor realist, pra i natyrës? Në fakt, në fakt duhet të them që edukimi im edhe në shkollë, por edhe përvoja ime krijuese e këtyre viteve më orientojnë drejt një arti viziv. Nuk doja të thosha tamam tamam realist, por një art me tendenca bashkëkohore të rëndësishme, duke herë herë duke u epuar nga impresionizmi, jo impresionizëm motamo siç jemi mësuar herë herë nga ekspresionizmi, Por nuk është, nuk jam unë ai që duhet ta përcaktoj se si është zhvilluar mjeti ose orientimi i pikturës time. Ndoshta ata që merren me këtë punë, studiuesit ose njerëzit e tjerë e kanë më të qartë dhe ndoshta bëjnë dhe një analizë më të përgjithshme për ta përcaktuar atë. Zoti Polovina, kjo pikturë që kemi midis nesh këtu e ekspozuar, në çfarë stili është pikturuar? Faktikisht thashë që piktura ime zhvillohet zhvillohet në dy rrafshe. Së pari janë është piktura pas bizantine që ka ndikuar së tepërmi, por njëkohësisht ka ndikuar shumë edhe legjendat dhe melosi popullor, melosi trashëgimia e qytetit tim. Një nga ciklet, një nga ciklet e pikturave të mia, e kompozimeve të periudhës së parë të krijimtarisë pas viteve 90, që më ka shërbyer edhe për të bërë atë transfigurimin, atë kapërcimin nga nga piktura e para viteve 90 ose ajo pikturë të cilët ishim mësuar ta bënim që në shkollë, në pikturën që bëj tani, më ka shërbyer cikli i kompozimeve kushtuar mjeshtër Onufrit, është një cikël me disa kompozime, ku unë gjatë gjatë ndërhyrjes dhe restaurimit të pikturave të ikonografisë më kanë mbetur shumë elementë të pikturës së këtyre mjeshtërve. element të, të, të psikologjisë së tyre, të raporteve koloristike, të skemave kompozicionale, ndoshta edhe element të, të, të energjisë të përcjellin ato kuadrot e tyre. Një cikël tjetër, po kaq i rëndësishëm në krijimtarinë time, ka qenë edhe cikli i mbështetur ke legjendat, kryesisht ke legjendat e Melosi, kryesisht me legjendën aq të njohur të Doruntinës, dhe njëkohësisht ka qenë edhe tek këngët qytetare beratase, ndërsa prej, domethënë, gati mbas vitit 2010-2013, kur unë kam pas shumë më tepër angazhime profesionale, e kam pas gati shumë të vështirë që të merrem me kompozimin, duke qenë se është do më tepër dedikim, duhet të mendosh gjithë kohën, duhet t'i përkushtohesh gjithë kohën, gjithë ditën, gjithë periudhën atyre. Në këtë periudhë unë jam orientuar pas në drejtim të peisazhit, në drejtim të plenerit. Jam pjesë e grupit të artistëve të plenerit shqiptar dhe prej gati 12 vitesh Neve kemi shëtitur pothuajse në të gjithë territorin shqiptar, po edhe rreth e qark për të realizuar veprat që një pjesë të pra, cilëve... Pra, siç janë këto dy tablo, po, një pjesë të cilëve ne i shohim këtu. Fatmir, ju jeni pjesëtar i grupit Muri, qysh me krijimin e këtij grupimi artistësh, piktorë dhe skulptorë, apo jo? E saktë. Qysh në zanafillën e krijimit të të këtij grupi, unë jam pjesëmarrës në të shtatë edicionet e këtij grupimi. Kjo është ekspozita e shtatë e radhës, e cila bëhet në qytetin e Beratit, Me një pjesëmarrje të edhe të disa artistëve të ri, të cilët zëvendësuan të ndjerin piktorin Leon Çika, që i cili tash nuk jeton më. Po. Fatmir, jemi vendosur pikërisht në këtë eksponat ku janë prezantuar pikturat tuaja. Ju vazhdoni me të njëjtën stil pikture prezantoni apo jo? Është stili juaj i preferuar ky? Po, siç është e njohur teknika ime e pikturës në shumë ekspozita, qoftë private, qoftë kolektive, në këtë ekspozitë ka diçka të veçantë që jam munduar të sjell diçka të re në dy tablo që janë të kohëve të fundit, ku të cilat flasin për një gjuhë pak më ndryshe artistike, janë me një tendencë drejt një abstraksioni. Ndryshe nga tablot e tjera, ku personazhet edhe mund të jenë janë të qarta, ndjehet, kurse këtu në dy tablo të tjera kam jam munduar të sjell diçka të re. Po, qoftë edhe me ngjyrat e ndezura, me sa shoh madje? Po, është e vërtetë. Pikërisht për këtë tablo që kemi këtu në fokus të kamerave tona, cila është ideja që ose mesazhi që përçon e përçoni ju nëpërmjet kësaj pikture? Këtë unë mund ta titulloj një harmoni njerëzore, domethënë nëpërmjet stilizimit të elementëve qoftë personazhe që në dukje nuk nuk janë reale, pavarësisht jam munduar të sjell diçka drejt një realiteti krejtësisht tjetër, ku si gjithmonë ndodhet dhe personazhi i dhisë, i cili, i cili, në të cilën unë A, është kjo këtu? jam po? Po, po. Është vazhdimisht në krijimet e mia. Po, Fatmir, si mendoni vazhdimësinë e grupit Muri? Pra do vazhdoni të, të merrni pjesë të gjithë së bashku në ekspozita të tjera? Po, unë mendoj që po, grupimi tashmë është konsoliduar, domethënë grupi Muri është një grup avangard i cili Ka një tendencë drejt një arti bashkëkohor, domethënë i cili jep mesazhe të qarta në ndërtimin e komplet grupit, duke marrë parasysh gjithë autorët. Po. Mendoj që ky grupim është një grupim mjaft elitar, domethënë është mund ta konsideroj unë, ku janë artistë mjaft të mirë me personalitete të ndryshme, po kur shikon ekspozitën krijohet një harmoni në, domethënë midis stileve të ndryshme, mesazheve pavarësisht teknikave ose të ndryshme, grupi qëndron mjaft mjaft mirë. Fatmir, falenderoj për këtë intervistë dhe suksese të mëtejshme. Faleminderit. Këtu i ka ardhur fundi emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtoj se pasqyruam edicionin e 7 të grupit Muri në Galerinë e Arteve Eduart Lir të qytetit të Beratit. Për të gjithë ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në emisione të tjera.